Rritja ekonomike ka përvijuar gjallërim të konsumit në tregjet të vendit. Konsumi final i popullatës, i cili përbën peshën kryesore të shpenzimeve në ekonomi, u rrit me 2.84%. Instituti i Statistikave bëri të ditur se komponentët kryesor të prodhimit të brendshëm bruto, me metodën e shpenzimeve për tremujorin e 4 të vitit 2018 krahasuar me tremujorin e 4 të vitit 2017, shfaqi rritje të konsumit dhe shpenzimeve me rreth 2.84%. Ndryshe nga konsumi final i qeverisë që ul me 0.05%, ndërsa krahasuar me tremujorin para ardhës, konsumi final i popullatës pësoi një rritje me 1.26%. Gjallërimi i aktivitetit të turizmit në vend, sikurse dhe rritja e numrit të turistëve të huaj, pati ndikim pozitiv në këtë drejtim. Në nëntëmujorin e 2018-s, të ardhurat nga turizmi llogaritën në 1.47 miliard euro me rritje 12% krahasuar me vitin 2017, lidhur me numrin e turistëve të huaj që kanë vizituar vendin tonë, Instituti i Statistikave raportoi se në vitin 2018 kanë hyrë 5.926.803 persona me rritje 15.8% në krahasim me vitin 2017.